Kryetaria e Bashkimit të Dhomave të Tregtisë dhe Industrisë ka deklaruar se deri më tani të ardhurat e bizneseve kanë rënë me 50%, ndërkohë janë mbyllur mbi 60.000 vende pune. Kjo pandemi dhe masat e marra për të frenuar për hapin e saj, janë duke dhënë efektet më dha negative në ekonominë globale dhe sigurisht që kanë ndikuar edhe në ekonominë tonë. Kjo situatë ka sjellë një rritje shumë të ulët ekonomike, e cila konsiderohet tashmë një recesion i vërtet. Masat shtrënguese të ndërmarrë kanë ndikuar në raportin e kërkesës dhe ofertës së brendshme dhe aktiviteti ekonomik është ulur ndjeshëm. Kriza ka bllokuar dhe lëvizshmërinë ndërkombëtare duke sjellë për sektorin e turizmit edhe një kolaps total. Eksportet kanë rënë për shkak të rënies së kërkesës dhe për shkak të ndërprerjeve në zinxhirin e vlerës. Kjo krizë pritet të sjellë nga ndalësim të investimeve publike dhe private, duke sjellë kështu një pengesë të rritjes ekonomike dhe si rrjedhoi një mungesë të krijimit të vendeve të reja të punës. Ekonomia e vendit tonë mbështetet ndjeshëm dhe tek hyrja e qëndrueshme e remitencave dhe ky zë pritet që të zvoglohet pikërisht për shkak të mungesës së lëvizshmërisë, papunësisë dhe rrënjes ekonomike që po jetojnë në vendet e tjera. Pasurat e krizës së COVID-19 që kanë prekur ekonominë janë të gjithanshme. Rënje të ardhurash për qytetarët që humbasin vendet e punës, rënje të ardhurash edhe për shtetin. Krizën po e ndjejnë të gjitha llojet e biznesit. Nga i vogël, i mesëm, i madh, biznesi prodhues, tregtar, turizmi, transporti, shërbimet. Shqipëria pritet të jetë një nga ato vende që do të goditet edhe më tepër për shkak të varësisë nga turizmi. Sot flasim për 20% të produktit të brendshëm brutshëm në Shqipëri, i cili mbulohet pikërisht nga të ardhurat e sektorit të turizmit. Për këtë sektor, kjo është dhe goditja e dytë fatale pas goditjes së tërmetit të muajit nëntor 2019. Ky sektor nuk duhet harrojmë që është ndërlidhur ngushtë edhe me sektorin e transportit publik, por edhe me sektorin e bujqësisë, dhe ndiktimi negativ do të ndihet edhe pikërisht në këto dy sektore. Përsa i përket supermarketeve prodhuese, ato janë duke ndeshur probleme lidhur me furnizimin me lëndë të para nga importi, anullimin e kontratave të lidhura për shkak të gjendjes së jashtëzakonshme dhe mungesën e kontratave të reja. Kjo situatë u ka sjellë bizneseve rënje të prodhimit dhe si rrjedhje të ardhurave me më shumë se 50% dhe me një rënje të shitjeve diku rreth 70%. Kjo rënje pritet të rritet akoma edhe më shumë në këtë 3 mujar të dytë. Kjo situatë dhe mungesa e likuiditetit ka sjellë probleme me pagat e punonjësve. Numri total i vendeve të punës që janë mbyllur dhe akoma është një numër që duhet të aziornohet, tashmë është mbi 60.000. Pjesa më e madhe e bizneseve të mëdha kanë deklaruar se mund të përballojnë pagesën e pagave edhe për 2 muaj të tjerë, ndërsa kjo situatë do të vazhdojë me këtë ritëm. Dy paketat e hartuara nga qeveria për mbështetjen e ekonomisë kanë patur në fokus garantimin e mbijetesës së shtresave në nevojë dhe biznesin e vogël. Pra mund të themi që të dyja paketat kanë patur më shumë një dimension social se sa ndaj vetë biznesit. Në fakt, biznesi ka konsideruar këto dy ndërhyrje si masat të vonuara, të pamjaftueshme dhe që nuk sigurojnë lehtësim me vështirësinë ekonomike që po hasën këtë periudhë, ndërsa pasojat kanë qenë më të mëdha në të gjitha segmentet e ekonomisë.